Grupi. Sergio. Hello. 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 It's Vadarino. Hello. Pra, se të kap në Mirë mëngjesi nga Himara, Livadhi. Jemi tek shtëpia e pushimeve. Dje si që erdhëm, nuk kam filmuar fare sepse ishin shumë të lodhur. Edhe shkuam direkt në plazh, deri mbas ditës vonë, pas kemi ndonjë në shtëpi, jemi të çlodhur. Sot është dita e dytë dhe tash të hap kamerën sepse do bëhemi gati, kemi ngrënë mëngjesin, do ju bëj një home tour pastaj. Kjo është gjendja e flokëve të mia, sepse dje vendosa mos t'i laja, i lash me ujë me krip, e di që s'është gjë e mirë, por tani që si kam të lyera bjonte nuk e vras shumë mendjen sepse nuk është se më rin keq. Ri kaçoreli shumë mirë. Tash të bëhem gati. Do bëj një gjë të madhe, thjesht do vendos hidratuesin edhe kremin e diellit. Edhe më pas do ju tregoj shtëpinë. Kemi dy hyrje, një që është sipër dhe një kjo që jemi tani, që është goxha lartësi. Është, nuk e di, pamja që ka kjo shtëpia nga balkoni, është super e bukur. Pretim të bëjmë pak dritarën. Se janë të gjithë burrat në balkon, duke pirë kafe, edhe ne tani do ta pim kafen. Të dalim bashkë me ta, edhe që po ju thoja që pamja që ka kjo shtëpia është super e bukur. Do ju lë edhe emrin e kësaj shtëpie. Jemi jo si vitin e kaluar që e kishim vetëm 2 minuta larg detin, tani me makinë mund të shkosh për 4 minuta, 3-4 minuta zbret poshtë. Do me thënë poshtë kemi plazhin e Livadhit, edhe është goxha mirë, goxha bukur. Prisja ti ishte më shumë i populluar, kishte njerëz, por jo siç është zakonisht, siç mund të jetë zakonisht kur shikojmë në Durrës ose në fundjavë që mbushet plot. Ishte goxha mirë. Shezlonet çmimit e kishin në Livadh nga 10.000 lekë çadra, çdo lloj çadër ishte njësoj. Edhe ishte mirë. Sot ne do shkojmë tek Nemos Beach, që është në Porto Palermo. Kemi vetëm 20 minuta me makinë nga këtu. Edhe do shkojmë tek Nemo, te ai qeni, nuk e di nëse e mbani mend nga viti i kaluar që kam qenë atje. Do shkojmë përsëri sepse është një nga vendet tona të preferuara dhe kemi menduar edhe këtë vit që të shkojmë në vende në plazhe të ndryshme, që t'i shikojmë. Duke qenë se jemi me 2 makina, mundemi të lëvizim edhe jemi të gjithë në makinë. Mama tjenë duke na bërë kafen tani. Unë thash të bëhem gati, sepse unë jam e vetmja që dua më shumë kohë të bëhem gati. Edhe kështu, sepse kur jemi dhe grupi madh, është më e vështirë organizimi, sepse jo njëri ka përbërë diçka, jo po njëri kështu, njëri ashtu. Edhe sot jemi zgjuar që në orën 7 që të dalim më herët, mos shkojmë vonë tek plazhi, sepse drekën në fakt sot do ta ham atje, do ta ham tek Nemo Beach, që është ai lokali që kanë ata aty. Edhe do kalojmë më shumë orë aty në fakt. Edhe do vim mbas dite, do të çlodhemi dhe do dalim në darkë prap, sepse besoj se do dalim, se ka edhe ndeshje sot, më duket luan Franca, ekipi i preferuar i Xhesit, edhe me shumë siguri do jemi jashtë. Por edhe këtu janë shumë kushtet e mira, në çdo dhëm kemi televizora, mund të shikojmë ndeshje, është goxha mirë. Për çmimet do ju flas në fund të videos, se besoj se do e bëj me 2 pjesë këtë video, që mos të zgjatem shumë. Do xhiroj dhe ditën e sotme, do ta bashkojmë ato të ditëve që janë bërë gati për udhëtim, që jemi nisur nga Finlanda, ta bashkojmë me ditën e sotme, në mënyrë që mos të bëhet shumë i gjatë edhe i ngarkuar. Tani, sot
nuk e di se që do vesh, rarëve banjat, në fakt, them të vesh një palë që janë të nëzeza të ndara, i kam pasur që vitin e kaluar, edhe një set me panatë shkurtra, me lidhje këtu, edhe t'jem rehat. Flokët do t'i them mamit të mi kapi gërshet, që t'jem rehat, edhe kështu do ju tregoj për tani madse, ja u tregoj tani home tourej, do t'i them Sergjës të më ndihmoj. Kam Sergjën që do më ndihmoj me foto dhe me video. Kam menduar edhe disa foto të bukura për faqen që dua t'i bëj me perime, me domate, me gjëra. E kam iden shumë të bukur, kam parë dhe në Pinterest, edhe do t'i realizojmë. Tani do i thras Sergjës të vi të më ndihmoj. Tani do t'i tregoj, tani do t'i tregoj një home tour. Hajde Sergjë, të kemi pjesën e oborit, të veta, sa bukur është plot me lule. Në bishtetia që kemi këtu, në të lëviz shumë shpejt të basë shteli komputimi. Dhe të vazhdojmë, gjëre parë që dhe të tregoj, me që e kam këtu është tualeti, njëri nga tualetet. Enough. It's enough. Tani, këtu vjen pjesa e korridorit, është kështu e vjetër për e guri. Dhe kemi dy dhoma gjumi këtu. Jam shumë afër? Jo. Okej. Dhe kam dy dhoma gjumi, një nga dhomat është kjo këtu me dy krevate tek, pjesa dritare bukur. Edhe dollap, janë mobilje kështu si të vjetra. Dhe kjo është dhoma mbretërore, mbretneshës. Edhe shikoni sa e bukur që është. Vetëm pamja, se s'po na interesojnë këto vetëm pamja, mos i shikoni këto rrëmuja, por jemi munduar që t'i mbledhim. Shiko tani, kur dal jashtë reagimin atyre. Kjo është pamja që ne kemi. Shikoni sa pamje të bukur. Shikoni pak këtu familjen tonë duke si kafe edhe rakime që të bante. Tani shkojmë te pjesa e kuzhinës. Hajde Sergjo. Mandi Sergjo, come on. Tu kemi ca rëmuja ne tani. Ska gjë mami, ja dhe Zana, përshëndeteni Zanën, ju ka marrë malli për videot e saj. Shpejti do jemi prapë. Kjo është pjesa e kuzhinës. Është super rëmuj. Një rëmuj. Se kemi larë të gjithë, thjesht janë ushqime që ne kemi marrë me vete, që të mund të bëjmë dreka, darka të ndryshme. Kjo është pjesa e tavelinës edhe e sallonit ku ne erdhim shikojmë ndeshjen, dhe që ka të njëjtën lidhje me balkonin si dhoma ku flet. Kjo është pamja më e bukur. Ja dhe grupi gati për plazh. 1, 2. Outfit check. Ja dhe babusi që s'bër gati për not. Ne jemi afër me kalan e Himarës. Ky vendi që ne kemi gjetur shtëpinë duket tamam si një ishull grek. Të gjithë flasin greqisht, të gjitha kanalet janë greke. Dere prap.
Mëngjesi, shiko, xhelozja vajti mbrapa. Ikim për në plash. Si po ja kalon? Super? Shkëlqyer, Sot do ikim në Potam. E kemi afër. Edhe di atje ishim fakt, edhe sot do shkojmë po ashtu aty. Sepse kemi dhe më afër me shtëpinë. Ja, shikoni xhelozja. Se thash unë hajde babi të bëj video, ndërkohë këta ishin të tre në një vi, por jo, Zana mërzitet. Dim shumë. Kjo ka. Shumë duro, o bate po pe. Hidho! Hidho ti, hidho! Hej oba! Hej, hidho! Heba. For YouTube. Tani ne po shkojmë në shtëpi që të pushojmë pak edhe të ham drekën, por doja t'ju thoja vetëm diçka, ne sapo hëngrëm një qop edhe këtu në Himar, tek pjesa pa shkuar tek pedonalja Xhese? Si quhet? Po, pa shkuar tek pedonalja, është një rrugë që ngjiteshim për larg gjithmonë me makinë edhe vitin e kaluar. Ka qenë 2 kalimshe, domethënë edhe vinin edhe iknin, ndërsa këtë vit e kanë bërë vetëm një kalimshe edhe vendosin gjoba, kanë vendosur tabelë, por shumica e njerëzve nuk e vënë re, sepse janë mësuar në atë lloj mënyre, sepse edhe vitet e mëparshme ka qenë njësoj, këtë vit e kanë ndryshuar dhe e kanë bërë kastile që të vendosin gjoba. Edhe rrin policat rrugor me makinë në përcepa dhe shikojnë se kush kalon edhe hëngrëm gjobën edhe ne edhe prindrit tanë që i kishin brapa. Edhe dje ndodhi e njëjta gjë, shumë rrugë i kanë bërë në këtë lloj mënyre nga një kalimshe në mënyrë që t'ju vendosin njerëzve gjoba dhe tjetër një gjë, çdo parkim është bërë me pagesë, parkim publik me pagesë, kur vitin e kaluar ishin falas. A ishin falas vjet? Po, ishin falas. Kështu që njerëz kush kanë ndërmend të vi në jug, në Himar sidomos, në këtë pjesën që ne jemi, Himara, Potami, Livadhe dhe këto tjera që janë afër, kujdes nga gjoba dhe nga policat që ju vëzhgojnë nga cepat e makinave. Perfekt. Të shifni vete në YouTube, ma? O ba, qa po ben? Ja që po ma luajnë ato të ripit. O shko si gjë. O ba, ti kani? Tani, e di unë bëj me mami. Që duhet të? Mami. O ba, do të hedh në YouTube. Ka pre bilet. Ba, do të hedh në YouTube, o ba.
Va, do të hedh në YouTube. Va të vazë. Shiko çifti tjetër ande, shiko. Ja, shikoj. O çifti. Ja, Çifti. kjo këtu mirë mëngjes. Me ngjyra të bukura. Hello njerëz, nga një ditë tjetër e këtij vlogut. Nuk e di se çfarë kam dhe xhiruar dhe folur tek video e fundit. Po na merr dhe goja tani është super vap, nuk e duroj dot. Të keqen e Finlandës me atë freskinë që ka, nuk e di, por është e tmerrshme, nuk e di, jam skuqur, sado as kondicioneri nuk bën punë, aq keq është. Tani kemi ndaluar që të na marrë Gjesi një kafe, se po na dhëm koka. Edhe po ikim për në fshat. Kemi mbaruar pushimet, po, mbaruam plazhin. Unë dhe Gjesi, sepse kishim disa punë në Tiranë dhe ikëm më herët se që kishim datën. Sot do ishte data e fundit e plazhit, edhe nesër, paraditja. Edhe ne kemi ardhur që dje në darkë në Tiranë, kishim ca punë tani paradite, edhe po ikim në fshatin e Gjesit, në Mallakastër. Edhe do ju marrim me vete. Thash të hapja videon tani edhe t'ju flisja, por e shikoni në gjendjen time që jam fikur fare. Kishim dalë edhe pa mëngjes, pasi mbaruam ato punët që kishim, atëherë hëngrëm nga një sanduiç nga Mon Amour, që ishte shumë e shijshme. Kemi marrë edhe ca ëmbëlsira aty mbrapa, por besoj se do na bëhen për shesh. Me këtë vap që është, nuk e di, e tmerrshme, nuk e di, e kisha harruar. Këto ditë, 2 ditë do rim në fshat, nesër në darkë do kthehemi. Nesër gjithashtu do vinë dhe prindrit e mi dhe prindrit e Gjesit në fshat atje, do takohemi aty dhe do kthehemi bashkë në Tiranë. Më pas na pret një udhtim tjetër, një udhtim 3-4 ditor, 4 ditë më duket. Do ikim në një vend tjetër që s'do ja u tregoj tani. Ndërkohë këtu jam bërë 2 vlogje, të cilat duhet të editohen, edhe unë. Që kafe më solle? Kafe fshati. Macchiato? Macchiato të ka bëj qumshin 170 gradë. Qa është kjo? Po e qipi, më e që ka qipi një dhe ke makina se mbi. O, zot. Ja, këto ndodhin. Se qa qumshi 170 gradë së kisha gjë në njërë, se di qa, për qa ma tha, po për tani për momentin nuk arrit ta kuptoj. Me këtë vap që është. Edhe kështu njerëz, jam bërë 2 vlogje të cilat vazhdoj i xhiroj edhe nuk i kam edituar. Nuk e di kur do i gjej momentin të editoj, por besoj do t'i editoj kur të kthehem në Finland, sepse nuk kam kohë fare. Jemi gjithë kohës me njerëz, vërdall, o zoti i madh, nuk e di. Më mungon qetësia e Finlandës. Ajo jeta e qetë. Nejse, me kaq po e mbyll se kam 3 minuta që po flas. Edhe shihemi në fshat. The rain taps the window like a clock ticking slow. I see your face in every drop that falls. You always said this weather made you think of me. Now it's just a reminder of what we can't keep. But then I catch myself wishing she would disappear as she walks by. What a sight for sore eyes, brighter than the stars. Hajtë kam gjetur. Mirëmëngjes o Xhaxha. Bare mirë. Thoj nuse s'mi mëngjesi. Mi mëngjesi. Kemi bërë kafen. Greu që mëngjesi. Na thuaj si e kam bërë kafen. Shumë të mirë ke qenë na të lumë të dora, mi na ngjall herë tjetër se nuk të pranoj me po. Do vi qelu a veti 3. Ashtu? Ekskursion me nënën në mal.
Do ikim të marrim lopët. Jemi përgatitur me atlete. Nëna, do shikosh vete në YouTube? Tjetër. Do gatuajmë darkën, do ja u tregojmë pastaj çfarë do bëjmë. Nëna? Bëjmë shmirin po. Ju shmerë, po. Jemi në majtë të malit. Më duket vetja si Alma Çubi. Tu çfarë do na ngjep? O nëna, po era pak që vi në mal. Nëna, si të duka sot? O, shumë mirë, ti je për këtu. Ti more lopën e vrave. E vrava? Do mjelim lopën tani, kemi atë fazën e fundit. O, nëna, po, pastaj që do bëjmë me qumshin? Do ta pulloj, do ta lem, do mirë mesën gjithë prapë. Do e mbledhësh do me thënë të sotshmen me të nesërmen? Edhe do ta zjejmë? Po nesër do ta zjejmë. Nesër. Okej. Okej, nëna? Okej. Po të gjuaj lopës e gjuna. Ma të vje gjuna për veç ati e të të në. Thoj po deshe që s'beje, mora shufrën. Kam pirë. Ua, i vret fare. Ua. Më godet. Jo, më godet fare, të ja shikon. Lëviz kema? Nëna Mirë vetë të në më ndërë mua. Au, e ngriti kemë. Pse e ngriti kemë? Idem si së theshe, si ka si me flagë. Oh, gjuna. Gjuna. Gjuna më rrë. Opa! Miru pafshim! Jo tajde. Si nëna i mori vezët. E, nëna, vezë të zira të fresta. A theo nëna? Qa më the? I keni hak? Ishte jo po e pak, të shi. Se tani qa ka? Oho, nusja. Ore minutë që qene. Se mora veshtë. Zjojmë në 6:30, miki në kurs. Le më në thuaj me. Në kërnaqe me. Po zjojmë shpejt në 6:30. Po ti kur zjohesh? Gjim 5. Po mirë, edhe ti i vonur gjoke. 200 erdhen. Tash jam moshe fyer. Ti e zjarë. Nëna 200 erdhen. Po. Qa po na përgatit tani? Ju shmirë më të keqenena, shmirë... Bëhet me mish koke, mish koke, me lëngun e mishit që kemi zjerë, vaj ulliri, që e njom, top ka mishi, po, dhe i vendosim petët. Si byreku me qumër që i njom petët, po, edhe i shtron në tepsi. Edhe këte ke njom e lëngun e mishit. Me lëngun e mishit. I ke edhe krip. Po, me krip kësutit të nxerë. Dita bëj unë këta? O që s'diti qaj t'je volja shiko. Shiko të keqenena. Me të pari, me të berë. Edhe ne s'kemi ditur keqenena. Jo, o nuse... Nëna, kush të mësoj ty vjera? Po vjerë. Në dhije gjithë nena ime. Dijet, ja?
E ne ande e përdorim shumë këte. Unë kam thollur, Unë di tapet. kam thollur gjë vogël se unë isha 2 motra të mëdha ishin të martuar. Të martuar në gjithë vogla, unë denja, 20 vjeç. Goxha kënda janë. Fajtutët e domateve. Ka? Ua, misra, Gjesi. Na mene i misra, po s'jam bërë.